Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama në lidhje me situatën e krimit në vend. Në një deklaratë për mediat, kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka tha se Rama ka hequr dorën nga detyrimi që ka si kryeministër për të ofruar rende siguri, ndërsa tha se shumë prej shefave të policisë në qarqe të ndryshme janë vënë në dispozicion të biznesit të drogës së tij. Lajmet e përditshme për grabitje, aksidente me pasojë vdekjen, vrasjet dhe kultivimi i drogës në çdo pëllëm territorit dëshmojnë gjendjen dramatike të rendit dhe shpartallimin e çdo standardi sigurie në vend. Aratisja dje e një shtetasi turk në Rinas, në syt e policisë kufitare dhe përpjekja për ta fshehur këtë skandal që doli në dritë fal denoncimit të Partisë Demokratike është një tjetër konfirmim se Edi Rama ka hequr dorë nga detyrimi kryesor i tij si kryeministër në detyrë, ai për të ofruar rend e siguri për qytetarët e këtij vendi. Më herët Elia Blu bëri një tjetër denoncim, këtë herë për personin e shpallur në kërkim ndërkombëtar Klement Balili, i cili sipas tyre është parë një resors turistik, ndërsa ka akuzuar Edi Rama se po pengon arrestimin. Deklarata ka qenë shoqëruar me një foto ku Klement Balili shfaqet me një skap duke shijuar ditët e nxehta në det. Por më një herë shumë ka qenë dhe reagimi i policisë së shtetit, e cila në një deklaratë për mediat kërkon nga Partia Demokratike të ndalë luftën e përditshme politike kundër punës dhe rezultateve të policisë. Policia e shtetit fton Partinë Demokratike të denoncojë në prokurori çdo informacion që zotëron për kultivimin e lëndëve narkotike, si dhe çdo person të implikuar. Kjo sipas policisë ndihmon më tepër se balta e hedhur përdit mbi policinë e shtetit.